Ma ke gjysë, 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 ma E ka ke krizi, trupi te ka identifikuar, ja kanë me kapelë, ti ka ku ka ne. Pas ne gjen. Ai pas ne gjen, ja. Kamma. Ma dei plan prima c'è Po që farë ma dhinesh Që qëmë du që pësë mjërë me këtë punë Që qëmë ma anonim Emila? Abi. Blendi.